mram në 3 natë, jena përmyt. 1 metër e gjysë nga ka ardhu i mrena. Edhe, mërëm policinë telefon më të parën gjë. Policia na thonë se na nuk kena punëtor, nuk kena askan për marrë një një mu. Na kena kënë të mytë me tonë fëmit mërën, për i shif një vetë video të gjonët se janë botë tonë që kena mërëna janë botëm. Na nuk kena shtetë. Na kena kënë të mytë tonë si ropë mërëna, na zdim gjë që me thonë më shumë. Janë makina, janë për mytë, avullia, janë fëmija, janë me rrufë fëmija. Fëmija janë me rrufë. Vesh ishtu katastrofe, që kam po mëra, me po fëmi të mytë nuje, mos në pos shame i bo, mos në pos me hopë diren, mos në pos me hopë diren, mos në pos me hopë dritoren, si ishte të hi ujë i mrena. Në këna kënë të nërëp të mytë mrena, nuk në ko është të tas kërkosh, përveç ku një tonë. Ta ka në ardhë, falem njërë spejtën e në ka një mu. Për tjetër kush nuk në ka ardhë kërkush tjetër. Kemi marë policinë në telefon, e më kanë thonë policia, s'kemi punëtur me quta, sa për mytë tonë Shkodra, s'kemi punëtur zëtëri, sa më rëpashim. Si a bëtë? Shteti, që me bo? Me nejtë, që kishi me bo? Vesh djerë fmin, quta vlaj, edhe është netë më rëpashim, që kishi me bo tjetër? Keni pësuar shumë dëme materiale? Shumë, tanë që ka është pija më rëndanë, të tanë, të tanë, gjithë shka. Po përsa i për këtë tokave të mbjedhërave? Gjithë shka, shife vetë. Shife vetë, që kemi me po? Shife vetë, makina, gjithë shka, shja, shife, makine. Tana, gjithë shka. Sa ka qënë gjatësia ujit? Metër e gjysë, po, ujë. Një metër e gjysë, s'ka kanale, s'ka 30 vjetë ka shteti si s'ka mundur në kanal, s'ka pa u përmyt atëre. 30 vjetë ka si ka pastru shteti alo. Ujë për shi një vetë, si ka një këtë në banesë, për shi një vetë që ka ma dëmë, ka ma me miliona lek dëmë. Vetëm për votime edhe për vetëm për votime vin pushtetor këtu. Në asnjë mënyrë nuk i bjen kush mrapa. As me a ka banor, a ka fëmijë për shkollë, a ka fëmijë, a ka pleç, a ka plaka. Vetëm edhe vetëm me marr votat. As i san tjetër. Këta as bjen mrapa me pastru kanale, as nuk bjen mrapa me punu rrugë, as drita vetëm ça investojnë vetë banorët. Ju lutem në që se kanë mundësi, ti bjenë mrapa kësaj punje, kësaj qeshtjet. Në orën 3 natës, 2 gjysë, ka njësë. Në 3 jam që u, doli ashtë, jam mundu fillimisht me largu makinat. Fillimisht, mrapa s'kam arrit me largu gjanë, kam marrë grunë në vojzën, e kam qitë në rrugë. Kam hinte dhej, marrë me i fjallë, komplet familjën e dolë në rrugë. I kam banë zanë dhejtë, këna qitë një atë fëgurin, damet i po atë vetë mranë, Për i 25 vjetë shko si punoj i tonë, me punë krajt, si tonë, kash. I bajnë thirë e shtetit, që me bajnë thirë e shtetit, s'kam që i bajnë se i 10 herë jena në ku në komunë rëthejna, barabar, e njajta gjo, si me pëdën, si me pësën. Kash, në bajnë thirë e, një muvë zëtë, mjërë, si një muvë zëtë, kash, për një sa një ashtë do, që me pëthanë, di sa thëmë.